forțpolitice, mă respect. Mua më vjen shumë mirë që ne sot kemi arritur të organizojmë aktivitetet të tila ku ne mbajmë qëndrime tonë. Nuk të muaj kemi pasur shumë arritje që na bëjmë krenare në punën tonë. Dhe një nga ato më të rëndësishme është dhe fitoria jonë me 50% që në të gjitha instanca drejtuese të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Është një punë e madhe jona, është një meritë jona, por mbi të gjitha është dhe një mbështetje shumë e madhe që kësaj lëvizje i ka dhënë vetë kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Zoti Meta. Faleminderit. Si antar i kryesis, por një kohësisht dhe si një grua në biznes. Që e ka protektuar duke na dhënë përfaqësimin tonë në 50% në të gjithë strukturat drejtuese të LSI-së.